Oj, mam. A erdhe çka e marrë? Po, valla erdha. Në sa mirë. A i ftoft? Valla, kështu diell. Po? Kështu ftoft, mu grim. Po, edhe po shihet se ku ke marrë dhinje, valla. Shumë ftoft, a? Po, valla, ftoft, grim ke njeri. Po, po, mos del ti edhe larg. Ku po del ashtu kaq larg që ke dalë unë e këqyra disa herë, disa herë s'po shkërkon. Oj, në qëto dhe po dal poshtë me lujt. Me lujt, po ti duhet me marrë edhe djalin e axhës, edhe ku të shkojsh, ato me marrën me dalë bashkë me lujtë, e se e ki djalë të axhës, po e ki si vlla. Edhe ai... Pa që aty në bërë, nëse me thirrë ata, se dhe e ko punë të veta. Punë të veta, po ti s'ban me shku kërkun pa ata. Po në që aty në bërë, në. Po na bërë, na bërë, po s'ban duhet me ngu ato, çka të thot ai, ai të mëson vetëm për mirë. Po, po di që jo ma i madh se po. po. Më beli na bërë me dojlë vetëm po të me lujt. Që aty e mbledha dhe lule. Dhe lule? Po. Çfarë te aty këtë janë të dimnit, ato të edhe lulet ka të preksh, pas kanë mërdhinje. Krejt. A janë E ko baba? Ka dalë. Ka dalë ai, ka dalë. Dul pak që atë tha e të kqyri edhe unë i thash kqyr ku është qika. E tash ti te thirr edhe dula valla të thirra pak kqyra në ato s'posh. S'posh kërkon hiç. Ma shpi jam kom qenë të lutë. Qika jam e mira. Qëto. E ku shkoi djali i axhës? Valla s'e kom pa hiç sot hiç. E pa pëshe. Ti si tu, si tu lujt me ta, ha? Po që aty në po rrinon, po dalën, shaka, me lujt pak vet. Pak vet? Ja nuk ban çka, nuk ban vet. Ja, me lujt me, me ato ma shumë me nejt me ta sa, sa me tjerat. S'ka lidhje. Sa me dal pak vet nuk ban, nuk ban veç, veç me ata. Jo, a? Jo, valla. A? E qështu? Hape tash? Edhe e qëpëton, e bën, e bën për kaftor, apo di sa duhet, qëru mu, sa duhet për kaftor? Që kaq? Edhe pa. Edhe po, që kaq? Ashtë, he, hajde të. Që do pim shë, jo? Më shoj që ashtu ka do. Ja, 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 prit, prit, më shoj edhe një herë. Hajde. Ku, bac, ti, oh. Ja, pasha Zotin, a e ka unë more këtë kur të më kallzu? Po qysh i mëshohet more druni jo, drejt? Jo, ty nuk jam tu ditë me. Qëre mu, nga mirë. Që, pra këtë, pra këtë, pra këtë. Qëre mu, mu. Sakicën. Qysh e kini bo? Mas fare duhet me kontrollu. Qëre, tup. Të e thyna për betana, ku me ditë ku i kini ra. Duhet me pas kujdes, se gjynah, edhe kjo ka gjynah. Pra e merr, e siguron drunin mirë, e shkel, edhe anash, anash, jo drejt sikur ti. Krypët. Qështu anash? Tap, tap, dy, tri herë, dhe s'ka çare pa e prej. Ha ta provoj. Hajde. Shkele, qashtu ruju? Hajde, në gati bac. Qëj? Ja, ja, ja. Tash bre? Valla, unë jam tu ditë. Pa ki forcë me jepi pak ma shumë bre. Jepi pak ma shumë, qëre. Ama mu, ama mu, qëre. Qërëm, qërëm, ruju. Qëre. Ha! Qëre. Ha! Ha! Qe. O, bo. Hajde, provo. Hajde, unë. Hajde. Qëtë në cungë, qëtë në cungë. Prit, ish pak. A, more zot jam e madh, po. A, i kur, mo drejt, jo drejt, thash. Sa kisë në nënër, më shëj. Shëj me. Ha që, hej, ngam. Pe di, pe di, që tash e di. Valla, i që e Valla, je tu dit, po je tu ma bo me hile, veç mos mi bo. Jo, jo, nuk jam. Po shko be këtë shumë filozofi, i mshon druni ton, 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 po nga mirë. Pro, pa i bon keti qëtu qupa, për kaftor, edhe me pastru mas mami këtu, nuk e le, ha? O kry. Mos e, është marre për këshive. Unë e di që ti din. Po, po më duket ti tu bo hajgare me mu pak. Ja, ja, nuk kam tu bo hajgare. Nga, dhe që të kishtë që të punë, unë e po ti zgjidhe, do drunë, nëse ti. Nëse që thash, a unë është? U kry, u kry. Ja, u kry, u kry, veç po thu u kry, u kry, s'po di, hajt. Ja, hajt, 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 hajt më shumë që ka donë, hajt. Aj, po zëdi, që, që ka që, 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 e prita. Ma shumë po ju në me dur, Se sot ti me Sa e bo, sakicën. dhe sa të mësuat. Hec, graj, graj, hec. Që të në cung, cung. Shko gjani cung ma të madha. Hec për zotin se vallahi. Ai. A për she që dimrin, në nëzë më më në nëzon dimrin që shtu, mos ve. Mos ve. Hashtë. Ha? Ja, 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 ja. Ja, ja. Hashtë bre se vallahi, pasha zotin kështu, Se ka qare po mësu. unë e di që lodhesh, po i vallahi po kam që më të mësu se. Nuk se qashtë, ka pe pa lodh aty. Hashtë, qashtë, ha? Hashtë, që do më thonë. Oh, qërë, qërë. Qëre ki cungi troftë. He, dhe jaranja, për she. Qashtë bre? Qërë. Qashtë, ka pak e qënë krytë e përbjet, e. E, e, asje se, dhe me dhe midisi. Hajde. Hajde jepi. Kuk. Shaj të bo, hajde të po, shaj të bo. Ah, Ha? Nuk jam të ditë, hiq. Nga, rejtë që tone shaj të zonjë cungë pak më të madhë. Hajde, jepi, jepi, jepi. Qërë, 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 qërë. Ja, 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 qërë, gjithë. Hajde, hajde. Me qërë, qërë tu. Aha. Është i pa, pra Jepi ti qëtu, Pa, e unë po i shkoj. Po shkoj te pulët i shoh pak edhe po vi. Qashtu, qashtu paloj mirë. Tani i paloj aty. Hec, hec, por. Ej, Haj. ditë si. Të, mërë fëmi, po, po. Pasha zotë, po, me dorë me isha qallë dhe isha që lemë me isha. Hec, jepi që aty. Oh. Hec. Hec, që ta gjetë. Që të gjetë, mërë, mërë, mërë. Mos i ju prisoni me lypë. E, jekni zamet. Që suni? Qërë. Qërë ti këtu? Është shumë faleminderit. Merë drunin tjetër, hajde. Shumë faleminderit. Me prej këtu pak. Jo që tonë, jo. Ja që tonë ta them, kështu. He, he, u bo kjo, tjetër. He, një më trosh, më gjonë, më gjonë, he. Më i gjonë, Qëto, qëto. bono pak më i gjonë, një po. Nuk ka po kjo që tonë, kape. He, Qëto, qëto. Ah, që thash ti bas se ko që. Prej ja. nale qonë. Hash, mos e bo nervoz. Hash, ha? Ha. Ha që edhe buka të hodhë ma mire. Flen ma mire. Ah. Hash. E, e, çfarë vokti. Po i tyve. Po shno. Me nxi qo. Ku? Ah. Erë ky dimër i ftohtë. Po qore pa i qotë. Dikush po duhet. Të mësu në katër katole. Kuku, hiq jam të ditë. Hiq, hiq, hiq. Ha. Është sa dush janë, ha? Ti qoj këtu. Më këthy apet i pa lus. S'ka kuptim i gjashtë. Ja, ja. Hajde kunot, hajde. Qa bona? Që vëllaj, që tu e morë një shallë kështë t'ja maraj djallit. Po ti ku ke e? Që kesh jashtë të këqyra qikën, thash ftaftë dur me lujt pak është. Po, Kjo ku i mërdhin fëmijën. po, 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 A ftaftë. po, qikën, ka hesh? Po, vëllai qytar pak me lujt aty edhe e këqyra thashe se ftaftë është i mrena. E ti të maru shalla. Po, be, po, edhe ai po mashtro djalli po del, e thash t'ja maraj një shallë në e gjëmpera, qështu se ftaftë vallahi, po shkojnë poshtë. Ftaftë, ftaftë. Ani, ani. Shka me bo, tash po duhet mu munu edhe për ta. Po, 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 në, po, qa me ba. Se ftaftë i shalla, po, të mirë. Mirë, koha të na. Vallahi. Me mujtën, si thuj, me ka krejt ja bëjnë të marume, se që të teshat e tashtit, ky mërdhin fëmijën. Me thonë që kena shumë jo, që djalë me kam, hajt, sa të muj. Shka me bo? Po, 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 mirë. Po dohet me munu. Dhonë që qike të djalin e, qa me bo? Po shyqyr që i ke. Shyqyr, shyqyr, inshallah veç janë mirë, i lona për mas. Qa e Shyqyr që i kena se me, me thonë të hajrit boll i kena i Boll, boll, boll. Si qika, si djali, kryesorja me pas evlad. Po. Para vetit, me lanë. Ja, për po. mas. Qa me bo? A mirë të ti? Jo, mo, jo, jo, pa vëllë ftoftë isha, ma. Qa me bo? Po i kunat me disi dimnit, Po, shku po, kujta. po, kohën e ka, Që ashtu, po. Janari shkoj, tash me disi E dimnit. djali, kush ke djali? Po ku po di ka dalë për jashtë, sigurisht në të lujtë, në i ka. Këta të vogjël me na kallzu ka po shkojnë në tek po shkojnë, po inshallah nuk shkojnë larg që të Jo, pari. jo, i thash edhe qikës, vëlla, kqyr thash merre luni bashke, ngaje se e vogël kjo, ai pak ma i madhe. Po, më qysh jo, valla, s'më- mi ja dhonë zotit morën, si vlla motër janë. Po dhe qashtu janë, janë, janë mirë, po shkojnë shyqyr për zotit, mirë, ai s'janë të lartë edhe këta. Jo, më s'janë të lartë, e... Po, inshallah ja jep zoti shnetin e na rriten ma shpejt, na hinë në Inshallah, krah. inshallah. Inshallah, ja djali që po del ka një herë. Ja, po ashtu të një mu, mi gjithë Po, Inshallah bëhen një jo, katër. rrenda kek, Ah, fëmija po rritet shpejt. Ja, po, Na shyqyr. po plakim, fëmija po rritet. Kështu është. E, që ashtu është kjo jetë. Dikush të rritet, dikush të plaket, me skamje, me mërzia, me krejt, po veç Po, që s'janë krejt me të njëjta. halle janë, krejt, veç janë të njëjta se. Krejt kena halle. Më konstojnë, s'ka shpi pa te me pa edhe Jo, valla, jo, që ashtu punat, jo. Inshallah i lamë për mas. Inshallah, inshallah. Inshallah, shqyr që i kema vetë. Jo, janë, janë mirë. Gati e pas këtë qallë. Jo, më veç sa janë nisa se jam maroj sahura, me thënë që gjithë kjo. Jo. E, pesho vallahi, po, shka me boj kunat. Që ashtu u konë kismet, u konë fati, shka Po, ka më shkru kunat, Zoti, që- s'ke shka që- me bo. Shyqyr, inshallah janë mirë qaqë. Mirë janë shyqyr për Zotit. Që ashtu. Besa besa edhe ky kunati mirë, mirë është. Ai, ai jemi shkoj krejt. Po. Krejt veç si kem njajt mërzia, se krejt jena me mërzia, me halle, me të krejt. Oh, po, valla, po, po. Ja. Thuj një fjalë shka të lëshon Zoti, Po, duhet me bojt insani, shka me i bo. fort insani, s'kam pa pak ma i fort insani se guri. Ja, zonë pa i qose, gjagje ka honë i qose, këtë dimër nuk ba më nënë zonë, pa pregadit, ha? Vete. Ha. Qashtu. Oh. Hiç sa pregadit. Pa është zëti sholla. Ja, Ramon. Ej, prit, prit. Prit se që e gjeta për... Ha, bez, bez. E gjeta këtë farë gurën e, e, E e gjeta. sakicës, po nga. Mirë e ke bo, mirë. Se këshyre edhe më Ngam se që në gjeta atë mirë, po du të me qu me sakot. Po, ngam, ngam. Qështu, ja vën. A përqe? Me prej pak se me prej Me më mirë prej. se Keshtë të prej diçka. E, qashtu, që ato e pruna. E prej mirë, e mirë, e mirë. Po. Edhe ta na malet e ki me qadru. Kuri. Apo? Qysh ke, qështu, a? Qështu, a? Jep, jep, e më së të, si, si del gjoki kësaj. Hajde, hëre. Hëre, Dhe të mësuna me Hajde. hajde, s'ko shka më mësu këtu. Ka për mirë. Ashtu, jepi. E, shumë shpejt mëson ti me dirë, kur do ti, a, kush jeti, jo me dy gishta. Kështu, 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 shang, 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 shpejt. Ashtu. Mos i maj mend këtu. Po Flamur. A po ven shitore? Qa më? Pse shitore? A s'më përshkon vetë, ja? Hajt, hajt, shko vetë se. A pe sheh sa punën e ko? Flamur, se s'më më shku të ven. A po ki që me shku? Mos i bëm thirrë honës, do të me shku. S'pe lo vetë. Qysh më qysh shitore nga atë, po sha keni mërë, sha keni ditë. Shkon Flamur. Po pse pe nalë pe puna, qyre, këtë të dru ka me i qa. A pe sheh dimri gati. Në nëze, pa dru e mos vetë që i kem. Po ngam, hajt, E që ke i vogël? hajt që si unë mos e po keni qef, shkoni bashkë, po, mos u vënë shumë. Faleminderit, çaçi. Hajt, ngam, pe, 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 këtu. Do me shku kështu. Hajt, shko, hajt, shko. Ah, Qa, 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 qa. E ti prek të hramu. Ai. Hajt, nalë, Ha mirë, ha mirë. hajt, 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 shkoni. Ah, Urret. Urret edhe kjo pasha, zoti për. Çka me boj për në vëlloj, pesho edhe unë që është puna po. Ja, po. Qysh jeni? Po, mirë, po mirë. Ani mira. Po nam be nam, Oh. ka keti, ashta puna. Pasha zotin. Ma shumë kështu, ka bërë të punë të i krye, të, të i pastru pak e. Me të drume, me të qëfar. Po, Që po, si qonë është, ti qysh je? mirë. A i të mujtë? Po, po, nam. Ani, ani, ka dhe ka dhe. Shka më? Shka me bo, shi qërkoha mirë, Jo, mirë, e mirë. duhet me dale me hece. Po, për që ata vëllai thash se është kjo ku me shfrytëzu e me kry do punë, se thana, me u me na, me na, me na zona e bërë tybe. E, me djallë që aty, me, Në u lodhë. me flamurin, po, ka pak, ti qysh je? Që... Ka ishin ata. Jo, jo, do drunë vëllai lash aty edhe ai, që aty bashkë me mu. Ani, ani, Po të shi të më mësu ka pak, ka pak, e qysh. Ani, a vete nga të sa të mundës, ke. Po, Edhe i bohën të na. Një Po, mot po. ty e nive. Po, kot kismet, po, po, ka dhe ka dhe, po, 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 veç, veç e ka morra e rritën, veç a ke po. No, no. Jo, bash nam është, bash nam. Qika ku ish? Pa, la, ja, çdo pare sa ku më shu. Po, të E re, rrive. po kanë qef me lujt, ka pak e. Edhe i mashtron që kjo Po i kom thonë edhe kësa vëlla, me punë mëse shti shumë aty, ka pak në i punë të vogël se. A se ka me punu bërë, kur martu të shkon të, të burrë. Se po na vyn neve tha ata, molla pa pjek nuk hahet. E thartë është. E, po bra, po vëlla, po çka me bo për tash? Pse po na vyn neve, ata nuk din, as mujnë, as. Bile kësaj i tham shpesh mos e shten qikën bash, hajde një mama aty, hajde aty se e vogël, jo, Jo, është se më të shti që ashtë ty Jo, jo, se shtin, se shtin, edhe kjo, jo, jo, i na morë vesh, Po, da. thonë se çfarë. Po, qa e ka pak duhet, po Ja, duhet se edhe po rritën shumë shpejt e mas ne na kishë duhet që se pas kam mësu kur gjonë, se pas, po unë e kam fjorë për të punë matrona, me gatue, me gjava, si se ne ju. Që jam në me naj fshinjë, se naj qështu ka pak, pse ju? Në sandi Po i vaktin e kohë. Se jo, A më edhe çfarë në shkollë, se ajo, të shumë shkollë. Krejt Inshallah mos mëson. po nej. Mos po po mos po kemi naj shkollë inshallah, po na po na çon selamet edhe ne Valla. ku be dim na. Valla be po natë edhe pse, pse jena na iftioq, fëmija nuk din kur gjo. Jo, fëmija. Jo, jo, Se si. po, shka Fëmija me bo s'ban, tash. që unë s'pe din në pasmenën, nëse të thonë për çaton qysh po më na jone, ata s'dinë as s'bën me ditë. Ja, ja, Jo, na jo, na djalin ka- ta kemi dhënë. Amo pse po na, pse po na vyn neve me hinër krah fëmija nuk Aha. din. Jo, Se më, jo. jo, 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 më se hajt, se po më të rritën, e këtë ka ta ka dole, ka pa ka pak, e po, jo, më unë menova se mos po thu që, që e ka, ati mos po merr vesh që, që ta këna folë na, ati, Ja, valla, ja. se ai, Po që foqën e barë, si thujnë që edhe Jo, mu more, keni që- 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 gëzu, inshallah gjithmonë gëzohi edhe ju. po, po, bro, po, po, qëra ai njëre ka, Po kurkush s'e ka lehtë, ba, as jo, as unë, po ka pe shoh të rritë, të asë, pe shoh që i ka, i ka dhe, dhe i, i ka, i ka, i ka gjati ati djalit madh, qështu, edhe kjo që para, qështu, edhe ai pa qu shtatë, po, po, i madh. Shka me bo, qështu i shkon kismet, po që me një shpi jena, kunat. Vallahi kërkun s'dit me thonën se diçka me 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 Po, dallu po, për çikës me thonë. Jo, kunat unë e di që e, o të kqyr sikur çikën që jem të kqyr unë edhe te ato. Edhe kam mendue që muj me përballu, po edhe mu mra ashtu që tash të jam lëndu në shpirt, vëlla. Po i zoti na i boni Po, qështu po, se me se pas s'e diçka s'jem të dhënta ma bëhet, punë. bëhet, mas mas disave. Jo, jo me pas ditë, ne. E, Unë me pas ditë që ma merr zoti atë djalin e madh për ty, po në këtë se punë si kisha një heq. po. Po tha na, në i foli zoti një djale tjetrin, e këtë çikën, e thana, ju pa fëmijë, tham, hajt kishe po fitojmë në sevape, po bëj mirë, se Po, ti bën me pas ditë që shtu, po jo, valla, se, po, po boja Jo, po punë, në shtë ti, po na, tash se, po po jem shyqyr nga që tu e, e, Jo, njësoj, jo, aty jo, po pak, Na shyqyr me një shpi jena, për krejt jena, si thojnë, si për djalin, si për çikën, si juve, bile. Jo, unë punot për e di, unë që jam vend sigurt, e, e don sikur unë njajta mo, pak është mërzit jo, tash, veç e, qyre me pas, me s'let. pas pak kujdes, edhe, edhe, edhe te anej të shpia, edhe na knej, mos me marrë vesh, se valla nuk është mirë. Na, nashta dikur do të më kallzu, do të më Jo. parazi edhe na, e, po, po Po më sa të rrejtë një herë rritën edhe pak. pak, edhe pak i Rritën e kuptojnë të na krejt. Po që ata po tha me dhone, që është po më nëjë, Se po, si të rritën, apet ma mirë na mi u kallzu qysh e kanë punën, se sa me një pi fëmijëve, pi shokëve. Pse ti qështu, ai qështu, hala ma keq, e kështu mi a vyt na djalin e mi thonë qështu ka dal dal. po, po, këta, këta. Nuk është e lehtë, nuk është e lehtë e di edhe unë, vëlla, kjo nuk është hiq e lehtë. Edhe kur t'ja tregoj që e lehtë nuk është, po, qa me bo. E, po që është i shkone, Tash të rrit pak, pak e merr sen pak ma ndryshe. Po, këta, këta raste janë pak ndishme, këta raste janë pak Shumë, ma, ma. shumë, shumë, Po, shumë. në momente që kena bo, këtë, këtë, këtë farë punë, në momente që e kena forë djalin, e sidomos ty që tash kemi edhe veç me të. Po, gjak, na s'po mujmë bash ashtu, hajt, me sarë për shëpën për të edhe i tjetëri. Allah krejtve pa Po, na ka në kujtohet, po shka me bo tash ti. I shkon kismet qështu. Ani, ani, pa keni pina i kapën e qëna, se Po, valla po, e pet, e nuk pa, të tema, pet, pak pet, ma, pet, pet, ma të rona. Ja, Allah, Pet. ja. pet. Ani. Rëni, Po, rëni se po qënë edhe pak, rëni sa Ne dush, që rëni me tu, qef, po, valla po. i mos e, mos e, Ne ha që që tu, të dhap qa në me dyja, bo, sa të po. mundë. Hajt, hajt si shtu parë jam. ani, ani, hajde del tani. Që si goje, që si mërzije, shka me bo tash. Kësha dhe ke pak u. Shumë është të të mërzit, po shka me bo. Krejtin atë mërzit, po qa kena. Kile! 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 Po kile halash! Kile! Po. Kile! Kile! Një Ka me shumë shpejt është. A se knoqë. Kile! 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 Balash! Ku? Ja, unë zonë Gjorgji, si kom prej halo dru që më po. Mirë, kile! Balash! Hajde, mojmë më se shkujna shpi. Hajde, shkujna shpi. Hajde. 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 Oj, mam. Hajde që kera. Valla po du me buk. Buk? Po se jam, jam në tu, valla, jam tu. Shumë ju në tuan, po noni ka bo pite, ama i A kam... u bo bile? Jo, edhe pak, edhe pak, edhe po dojna me pritën djallin e agjë dhe i gjen, e ta na hani kejt bashkë. I know. Ata vetëm ma shumë sa unë më duket. Jo, noni që që du ato ma shumë, po une njajt ju kam, njajt ju kam të dëve, edhe ti e ki djallin e agjës, qysh po thua ashtu? Po jo, i know, se për çdo sen, a flan unë, flan unë. Po jo, po çka e mes, po tham unë ty e du shumë, po edhe ato e kina njajt, go të djallë të agjës e kije. Djalli i Po agjës jo, se është, për çdo sen, flan unë. djali i agjës është si kur vllai yti. Njajt janë. Me një shpi një rrit, bashkë një rrit, qysh po thu e du unë ato ma shumë? Se shtu të ma quti me ullin, valla. Jo, që kem, jo, gabim e kije. Nuk ban ashtu bili me mendu e ti. Heq, Po nejse, Si? a kur bëhet? edhe pak, edhe pak. Vjen edhe bobi, edhe djali i agjës vjen, edhe hona po këto, edhe inxha vjen, i kom pjek. Ato, veç edhe pak, ani? Ja, ja. A mund me prit edhe pak? Po. Çka bëni që kem të? Se valla që të të lutë. Nuk Po, knaqe. nuk knaqe, a? Ani mirë dhe mirë. Ani, a ki bo detyra? Po, i kom bo krejt. Po, Shpët. Shpët i ki bo, a? Krejt. Bravo, bravo. Na ka dhënë pak shumë, po. Shumë, a? Valla shumë na ka. Tash, ani mësusja të jem detyra për më mësua, e të shtu do të më mësua. Gjyshipe na ka dhënë 5 faqe. Matematik. E qatë vjershën a e mësove vjershën? Po, më re mësu, valla. Bravo, bravo ti. Ti dhe mirë me mësu. Kështu dhe që kena. Tash ti bëhet buka dhe pak, apo, apo je shumë i mëtua. Po, valla jam tu. A, e po djallë në agjës, po është? Jo, valla se kom po. Jo, a? Ani që kam mësi unë tu edhe pak e së më prit që të mrena, sa do ku do del jashtë pak, lunë edhe hajde, me njerë edhe merë. Kamurin edhe vjena në bok, ani? Ani, hajt, që shtu shte. Ani, që edhe bon Hajde. gati edhe pak, hajde që kem, Tëng. prit edhe pak. hajde. Po i nona e mirë, shi, shej të bo. Nana, edhe, po klyshi nanës, po ty nanat ka evlad ma të mirin. Shej të bo, alo me këtë sholla. Alo, vallahi, po. Dhe me shku dimri, alo nuk ma ndreqe i nonë. Po jo, me djali jem, Po hajqe. më mërdhi. Ja, ja, po ti mos del o bir. Po po do të me dojnë mi qo do dru me gjatë gjatë. Po mësën ka pak. E lumja nana që i nimon gjagjit tonë. Po duhet me nimu valloj ka pak, e, po mësën aj, po ka njerë së më pjatë reziti si mirë, po mësën di qysh, Po, po biri, i ka po. si shpejt, thash nëzina pak se kështu më. Po i vogël i është pirë. Ja, Po po të më tash rritesh i jam rrit, nimon gjagjit. tash jam rrit, mo, duhet me punu. Uf, zemra të kënërë, po të mirë të kam. A mirë tha? A, po. I ka si shpejt se gjagji po më sheh, e në parabërra i të sill, edhe mu më po që s'jam të drumt, më mos e ma keq. Ani djali jem, ani, nimoj sa të munësh. Duhet, me nimu. Edhe ata po, po mundohen për neve, edhe na për ata. Po, Tana me qikën luj. po, Ma motër, ma. po, po lujna Në një shto. shpi që tu, shka të bojna bashkë bojna. Lujmë, Ingjën hojmë qashtu, bashkë. super mu që më gën edhe ingjën gue, gjagjën qashtu, e në të marrin lakmin, krejt thujnë, unë i me një kanë, po qësh për djali, shpirt ka nona tyje. Ej, no, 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 duhet me dojë se gjagji të sill në parabërë, po më sheh, e, së më sheh që Po jam të jo, be djali jem, se nuk thot kur gja gjagji. E din që je i vogël, e duhet mi nxjerr durët. Zban, Po duhet me vjen dojë. mirë, po vjen mirë që po ja bon golin, e Po. duhet mi nimu. Duhet, valla, duhet se s'ban ai vet. Duhet mi nimu dikush. Ato dru duhet mi qo dikush se dimri do më në nxonë, alo pa i qona. Ani djali jem, ani sa të munësh, puno. Po, Tash e merr vullnetin e punës, dashninë e po. Xhaxhit, nënës, tinxës, të krejtve. Qështu duhesh me u bo djalë i mirë, shkon në shkollë, mëson, bohesh, qysh o ma mirë. Po. Ja djali jem, ja, shka me bo. Nonë unë po heci, se duhet me dol me nimu xhaxhit. Ani djali jem, hajt qafi një herë se, po, po më duket vonë te po vish me të pa me më hunë me nënën tone. Qa e bon t'i kry punë tani, Ani, Bisa ta. dojna. Hajt djali jem, hajt. Hajt. Inshallah Zoti të runë o bir. Oh. Shka me bo? Krejt me gajle, shyqyr që s'po din qysh po kujtojmë na. Kohën e ka edhe ky qështu. Hajt, më rritën. Mhm. Ma lypi shallën mira, unë kam i dhonë zor vëlla me ja maru sot kismet. Se një me me ko bëhet edhe kjo. Edhe do dorzat janë rriqi, të na, se kam gajle që më nërë djali. Qa bon? Shan. Në prapara. Po, shan me bo. Në bon që të me një që keshe bon edhe mua bet, po diçka pse di vallahi bre. Nashta një herë fillem mu dok se mu s'po bojna mirë që ja dham këtë djalë. Fillem mu dok se po baj mirë, veç tash inshallah Zoti na i falë se shumë im lëndue. Shumë. Më thonë bre 100 herë, moni të kërë, për lebre këtu një herë. U bo mo e kena dhonë, mo s'ko, mo, në, kur, a, a, a ke diti që më ta merë Zoti atë mollën që ke dhonë këtë tjetrin, a? Po se kisha dhonë kur, asë unë asë ti. Unë Po kur edhe- që ditëm? Edhe me pas ti që se jam të mërzit shumë. Po, po, mërzitur kup, çka ke me bo? As ti, as unë, as kurkush. Ne, por që... Hej, me pas ditë mu që... Ai madhi Zot për, për na i merr djalin e madh. Po kush, kush u tranu me edhe unë këtë vogëlin, bre? Po që, po i bëj, me, me, me ushtricën e mësën ma këshin marrë. Po na i patëm dy, tham, hajde njonin, na njo, ata heq, jepja djalin. Allah ila Zotit, a do të për ditë këto fjalë me fula, për ditë këtë lavë me, me, me rreja. Po më merr edhe keq prej inqë se u mundova sa do ku do me me mshef ato çka po ndjej, po s'mujta Hajde, hajde, qysh Allah se ila di, nuk Zotit, mujta. Inxha e din punën fort mirë. Inxha do të me fluteru gëzimit. Inxha do me thonë Inxha, na, po. që Inxha, po, me po, ta unë folë e kush e mua, vlon. Zemrën teme dhe atë qysh pe ndi unë. Po shka me të bo, mërë në ty e vetit, e shka me të bo, që aty është, një ty po për ditë të rritë, unë që ty janë të ngushtu Jo vetit. të rrit, po Edhe kur pe ti që- shoh, po kur pe shoh, po mërzita shumë. S'po Po, muj, se kjo. kur pe thirri, sidomos edhe s'po muj me thirrë, di qysh ka pe thirri. A mos vërtet, mos vërtet se po të nina i kush ata i ka qysh. Rre, rre qysh ki dëru, se të dëra edhe pak. S'ko, ej, që 7-8 vjet, që 7-8 vjet në i mërë zyti atë monë, që shkon aj, po kush kish një bre. Po shashtu dishte zyti. Edhe atëherë i mërzit, edhe atëherë, edhe, edhe tash ti mo, tash ti mo kulmi o bëhe. S'po moj, tash ti, tash ti, si edhe vitet po kalojnë, me siguri dhimbja po kashtu më e madhe. E çka po thu me bo, bre, ti, sipas ti, e çka po thu me bo? Unë po tham ma mirë Nuk po di shuj, më gëzu edhe me rre, i vjerani, i kallzoj. Tani ku e dini çështë e ka shku zoti, çështë e ka më bo. Një herë për një herë bën gajret, shuj. Shuj se çto e kem për ditë, që që zoti larg s'u shku. Po, dhe po, po. Që tu na para, Po na ty e pak ma lehtë ke se ja dho vllata, Po, po. se më kona e kështë edhe vllata, po. Na ja kishmi thonë, s'ka, na u morëm vesh, na u pajtu, me të ku kena fol për këtë punë gjatë. Edhe të më thonë, qëre, s'ka pishman mu. Qysh që është ishte, është hala ma keq, ë? Me shku me thonë, ja valla këta ne djallit se na, që atëherë ta kena dhonë, e tash më dyna me kthy. A o ma, a ko ma rënë, ej. Pa le, por zotin, le, djalli të rri që që zotin. I vjerani, i kallzojmë, pjekët pak, e jo nol, me i fol, me kata kadore, tu i kallzoj, i vjerani, i kallzoj. E jo kështu, me lot, me lot s'ka kur gjo, dhe më bo më burneshme, ma fort. Burresh, burresh, Ha. ma burresh që ja fola djalli, ma qa po do ma burresh. Ja ke fol, ja kena Po. fol bashk, u qashtu u morëm vesh atëherë. Kërkush s'i di që po sillet, po mos i përsërit me senet e qener. Bone e fort, që ka pak më që me punu, qatë qikën, qikën e ki, mësue qikën, se nesër të rritët, e, e, shkon të burrë vetë ty me ditë sen. Mëno me mësu ka pak, edhe, a më nënë që në letë e kam... puna dhe qikën me shtimi punu une. Ka pak, ka Po, pak, me mësu ka pak, se do Ka laj qikën, djallin, hajt. Shumë ka laj për ty e vëlla, shumë. Se je ma i fort, i qëndron dhimbjes. Po, po. E unë s'u për qëndroj. Ja, vëlla, vi që s'po koj lëtë, s'po shoj lëtë se ti se Jo, njësoj. jo, vëlla, heq. S'kam shka më konë në ma i fort, s'ka këto Unë kjo. vetën jam të kajt tash, jo ty e. Edhe pse po m'vje keq që po tham, po tash te që kjo u bë prej teje, vëlla. Se për fëmijë, Jo, që të prej kurë, meje, jo. Pa u morën vesh për na, a e qëtëm, a tha qështu qështu e kanë punën. e Unë tash të ti pse thash, na unë ndodhe? mendova, unë po të tham se mendova se do të vaj mirë. O, Nuk e- leve ti mendove, Nuk e s'mendove. dita që po lëndona kaq shumë. Po, po, qashtu, qashtu. Po. Çka më të bo? Çka po thu me bo? S'kem çka bojmë, do të me pajtu. Njerëz se këtë s'kan heq, bile na e kem, e kem bo, bile të zot i kemi plus. Ke bo një të mirë. Inshallah, të Zoti, inshallah Zoti na i fal, inshallah. Ta fal Zoti, a? Nuk e di a na i fal, nuk e di unë. Jo, më jo, më Unë s'pe di a na i fal Zoti. Ta fal, ta fal Zoti. Po. Hajde se e din Zoti ma mirë se na. E di. Si jem kja, që të larg që që Zoti, nuk o larg. Ti ma Më mushe konë me, dikun? ti ma mushe me anë. Po, Po. po, Ti se unë kur se kisha bo këtë sen, kur, kur, kur heq, kur se kisha bo. Valla, të kom thonë, mos ma përmen më këtë muhabet. Mos ma përmen, e kem bo, e kem kryu, kryu kem muhabet. Edhe ti koj së dushta, se shak shka me mu. S'kem shka bojmë, ti më po di edhe unë. Ti në pash në, në që din a isha ma mirë, kallzëm. Jo, jo, unë para një gjithë po mundona, vëlla, mos je Ai, mirë, se mos më unë jo, kuptu vëlla. gjë. Po, Se po vje keq edhe prej asaj, po zemra s'po mon me qëndrua edhe para asaj. S'po O, mon. e di bre, Sa- kukush së të thonë që ki vështirë, qa që se ki vështirë, që ki, se ki letë. Vështirë e kem edhe unë edhe ti edhe krejt. Po e din katuni, e din keq, çfarë çfarë punë kena bo të mirë ma. Po s'ka be, akoma mirë se me bo dikan me evlat. Jemi marrë vesh atëherë, ja kem fol, që që zoti vëlla, se se kom çu larg. Vëlla atë ja kom fol, s'ka po si, e kena bo një të mirë, Edhe zoti na. qika, edhe qika më ka, ë, të më diktu ka për Jo, sa të diktu, Ja, ja, po, le, po, le, po, tash qika mos sa të da, llofe pa Edhe një. lypi buk, i thash qikës, thash prit pak ta prit me djalin e axhës, tha ti peton ma shumë ato tha se mua. Ja, vallahi pas ke fol, bro. Jo, pas as. Pas ke fol, se s'ka qysh me di qika. He, s'ka qysh e di këtë ma vetë. Po pas ke fol në qysoj, e tash Po, u rrita e merr vesh. Kur hiç s'kom folur si qikës. Thash Po, ne prit, folni. prit, thash të Jo, jo, një rast mirë, Allah i le folni. Jo, Folni aja se. tha ti pedon ato flamurin ma S'keni shumë faj, se jo. mua. S'keni faj, folni ma zjone. Kom qëllu qëtu që kom qëllu, se që folni një, një me për me. Po tash ti, ti po thua edhe mi tregu edhe pse edhe kjo është e vështirë edhe për ringjën edhe për neve. Tash se di, edhe u O, o, jam të thonë, kena me kallzu, kena me kallzu, po ju edhe pak. Kur ti vje re ne, në të rritë djali pak, në në ta na i kallzoj, ka pak, ka pak. Edhe kupton ma lehtë, edhe din çka o prindje, edhe thonë se atë ma të lehta. E jo kështu me latë në sytë, nuk ka zgjidhje i ka. Hajde. Ej. What are you? Oh, Hajde, hajde. A mujtë? Valla që... Valla bela. Po qysh je? Kur nuk dhe më nolde, hajde vedoj, Po i shka me bobe, po i- se mos janë nisë, unë kush me janë nisë këtë shpi? Po, po në Po, rahat sa vedoj zëtë. një herë, res, re se qka jeta vesh të punua doj. Po i shka me bobe, qysh jete? Mi vedoj A ke gjo. mujtë? Po e ka dalë, o që së dhoni edhe. Pas vita shë një fardoje ka me unë dikon. Po valla edhe unë e thash se me shfrytzu pak qëtë ku ti pasojmë do se ish bo më zet që me aborre me a djalin që atje me të drume. Them që që po na zëna i bërë e qysh po na befason. Po qështu, ju e një ke, Mi bedoj, mi. shka ka të reja, shka vyna, Valla shka e bëne. bedoj. Mi e peshtim që së na me qëto punë të dimrit, gati, ti po hazër, do drume, do sene, po hop kej do doj. Po po, ka një farku e po ardh, thash viti është ajnë gjalla. Po pasha zëdin, po. O, flamuri, o, flamuri. Hajde, hajde. A më dule? Hajde shtu, hajde. Që unë është U, se sa se pas na po. A, sonë që. Pje, flamuri? Që valla. Hello. Ka pak kështu do druki që. A po të gamë doja. A dhe më pengoj më ma shumë. Mira, i mira, i mira, O, valla, po jam të mësu kapa kapa. Jo me gutë, kështu po, pak qysh me prej drume, pak qysh me pastrova borë, Qështë njën e mërdoj. E di që që të mësu. E, po i thash ka me bo, E po di qysh kur jam marrë kë, kur jam konë unë që shto, ash arri që ka një mujde. Bëra më shtike me lëtë, a më shti markën malë. Ma më rëzirë Ja. mos më doj, ku shkojsh me nara me prashite, atë e besha fritojsha. Ta sa ba, më thejke, A, hajde, që- hajde. A më mërgë po ta i njerë, ti edhe ati, ati djallit jam të momë Rahmet Lisa, a, a po të kujtohet, ha? Ha? Pa, pa, që ati më dhim shapet, ha? Bravo, E bravo. që atja pa ta dhe të nxehta se pa, shumë këtë këtë e kollë, sa unë këtë e kollë. Po, Që që po lujna, po lujna, po. Me na ja, po, kontrive doja na Po, aty. po, dhe, po, po. Ati e koni i ri këtë njëherë. E, Po, ma, gjosh. që të po, ne mos është si historina, po. Sa shpesh. Qu? ku- Qu shkon, si, ne, ne kafa, po jo më far kafa, e shkon te, te, te drunë, te, te, e Si unë shkon, prej alo. atë kom thonë që drunë po një kafe. Hajde se ne E, pak shi. rri. E se për nëse ne i bërë, hes, hajt, po sho ka pak, e ka pak po në, e qështu? No, be, no, no, më afru, jo be, i mirë, o valla, i ngumë shumë, i mirë, po. Pa tash njëri, e shumë e qanë pash, pash, ashtu, adi, me të parën, mësa ta, mësa ta, ka ta, ka ta, avash, avash. Valla bedoj. I baj, Po kam thonë pa djova, kjo dynjo e kërkojna. Jeta i ka sprovat e veta, e, po shumë. çdo ditë të të ardhë më keq. Po shumë, shumë. Nuk e po sabër, është Jo, jo. Jo, valla, unë diqysh sikur atë ku pajtu, po me një pak, me një farë mënyrë, po gruaja pak, në ka punë me aja pak ma penin, hala, hala, nuk është, u mytë aty fol, po. A ka faj? Nuk ka faj. Po çka më bon, për na tash, çashtu patëm qef, një herë, e patëm atë djalin e madh, ti e din, ti e din punën qysh na shkoi ajo. Rahmetlia. Çka më Po më ca ne kena kon. Dhe isha ku me pas edhe unë një krat fort bele për çdo sen nuk ish gjinë, po. E? Qashtu i shko- i shkon e shkru me doj. S'ki çka mi bo. Taksirati s'ki ka ik. Jo, jo. Po heqim, heqim asaj tema, valla, i lazim. Jo bedoj, po ka një herë po thonet me veti kur peshoj çto më të dhimë vëllai. Pak edhe për për juve dëve plesht, të pos djalin e mos me mujt mi thon, hajde me djali jam këtu, është pak e rëndë. Janë të rrallë ata që mund me bo sabër e dore për këtë punë. Po, po. Unë jena, jena të ditë krejt. Dhe nona tha, edhe unë tha nuk di që me bo. Tha më ka shku tha një ditë të menja, i tha tha vllavit. Mi kallë zube, Ja, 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 të jemi zgutmi. Po zgutmi edhe pak, që qëre mi kallëzoj, kallëzoj kur duk. Po po du ta po pe merr për të kesh në qysh e merr të prapën. A, a vash, për ditë ka pak, e ka ta ka dole, se i kallëzoj mi vjeran. Mi kallëzoj që ky ky djali e ju, i jemi. E i grus, po ja kena folë vllau, se ai s'ka pas viti, e din mo, mos ta, mos ta Ja, asë me ja. këtë muhabet, po ku ti vjeran. po Unë vetëm kisha thonë, edhe ju bëni kret, edhe na, ka ta ka dole i vjeran. I Ishte- vjeran një se alo i ri. Ke këto punë shkojnë kada kadal. Po ti ndash ti për një afrimin e bereshve fort. Ma Po. auto atje në katën tonë. Po, se s'ka bo me të. Edhe ai që se e ka pas fol djalin vllajtë. Ah, po, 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 po. E nuk i kallzon sa ke vogël. E ai dol ma holla të të lujt, ish gatru me një katënar. E ai pi thot, ti nuk ki afrimin, nuk ki vllavit afrimin, për i afrimit. E shkoj Po, llumë, po, e keq, doj. keq. Jo, pe di, jo, ti mirë e ki. E, Po, s'po ma them mirë që- o sa ma i vogël, Po ja tash bo me pesme dije, edhe ka pak pa. edhe në ditë, tani i kallzojmë. Se po tutna po, po pe merr për të keqe, mas ne me dhënët mua, e atje s'ka veç me atë nonën e vetë, s'ka mi bo. Bëra fëmëlimet pak edhe India. Se nuk ka letë me pa evladin tu ta rritë tjetërkush. Po jo, për ai në letë nuk ka as për mua, as për ta, as për asnjë hiç. Po veç po du, sa pak herët mi kallzu se pe merr keqen, pe merr profën e mas nej, është problem e këty njët. Kështu ka pak, ka pak, ty ja bo me dije, ka dole, e të afru, e të afru, e dikura, edhe, edhe rritet pak, e kupton pak ma shumë, e qështu. Unë e vedoj dula për një punë tjetër, po kur pe shoh edhe unë ka një herë, Bile valla po më dhimet. Po, po, jo, jo, Vallai, kjo, kjo puna po për më më dhimet. dhimet. Si, si daj, po ti ki evlad. Nuk kam thonë më djava që evladi ta kollë, shpirti ta kollë. Po na nina i qyshë, vallai po më vjen keq. po. Jo, me që po sa shku. Se Sa shku atje e ka të, po të të drumt. drumt se ti i thash, po po do të më gjet ka një punë çështu për ditë ka pak. E qysh ti vjen rani, nuk e di. Qysh e Hajde. Hajde, Hajde rani. Vallai vedojnë dola me punë, po masi jam Po që fol të- më çfarë punë na, se të moj me të një mund ti fol. Mos e ngushtu në sana, dy në sana. Ti vedoj e di që kena hodhën në gatë. Vllave, ka u martu qitaje. Po bre. E thash, ma shumë që të bën qare doja, kur kush nuk të bën. Po, ti ki galet e tua, problemet e tua, s'po ta qep apet më kështu, po Ja, ja, daja me mundësi, çka të moj ti e di, çka të moj me kry e kry, çka s'moj. unë e di që kam derën qelë të te për Qeli gjithçka. hi kur dush, sa herë, çukur sa që ine, ta prap, s'ka pa problem. Po Fal. qysh dush ti? Hani, qysh dush edhe ti, qysh Vesh dush ja boj. Kimi edhe pak mrena, se pak edhe ftoh ku ka jashtë. Nështë e kime punu në sera, ti moj në Po sera. jo më se se kam përgutën e, Po, hajde, bëj nëse. jo, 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 heq më sa se, hajde, i kryvin e këtu, po, thash, qu, qu shkoj më rana, hajde, sa problem. Hajde, Oh, hajde, hajde, hajde. Hec, si shpitoni, hec. hajde. Ej, po më zëvë, vallaj, që të po. Jo, më do. E benon se bëll hangër se më duhet e të sa beli me shku i kina lonë të drumi mor. Po lumja nona, po më hangër, po të... A je të shku të Zabili? Po, po hangër, më bëll, kështu dik të hangër. Po jo, djali jem, do këtë që tash, ti si je të nejtën, se kur të lodhesh, o pasha nonën munosh me, me gjithë kush di so me lyp me hangër. Po unë e di ane buka udhës, shka të knaq me hangër. Unë e vetë jem kone e re, se kur ti. Punojshëm, punojshëm, edhe e marr shumë, shkojshëm, kur u nishëm për udhë, qaja na knaq këndorë të hangër. E ti je i ri, o djali jem. Po benon po hangër me më shumë bordi, thash s'muja se më duhet me shku dhe të sa beli me mor të drume. Po di që tu, tu punu lodhesh. Harron shka ke hongër ma herët. Bile bile dhe do ujë ka më ta dhënë me veti. Mos me harru. Se pa ujë nuk ban. U kryno. Edhe shyqyr që po ki zemër minimu migjës, edhe me punu. Po do të minimu, do të se dikush po. Po pasha nënën se na sot i kena në ty, o biri jam. Si, migja, si, Tash u Migje. rrita, tash u rrita do të me punu pak. o la shyqyr. S'ba me o nejt veç në djali. shpi. E jo, valla. Po, Kohën shka ki me migjën puno. po dhe se herë ky dimër, o desh mi prej do drumu, nxej, po do të. Po shpirti nonës, hiq mos ki gole. Shka të punon nuk them ju, se puna nuk të prish, veç shka të mush men, edhe t'jep zemër ma shumë me punu, ma shumë me hongër, Ma shumë vullnet. qashtu, vullneti është për krejtve. Po, Allahi mos e loft kërkon pa, pa evlad. Inshallah. Po, djali jem, po, se qashtu, hiq mos ki gole. Su desh mu munu, anes, po, hajt. Mas Jo, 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 po E shana mas ke bon pitën. Po e marr me veti, Ani, ani, se kina. kam pa punë anes të Zabeli, do të dnu i qajtën porzit. E, mi mbledh, mi pru në shpi. Po, be djali jem, po. Te Zabeli, te Gjonja, ka që kanë migje shka dhe ti. Se Po, migja tash me nuk to mëson punë. për keq. Ju, Se edhe i ka syt në ty, i ngjer që ashtu, ta na besa besa edhe me, me qikën. Mos e largo, se e ki si më ha si mutër, po lujna shtë ka pak, kur po kam pushim, ka një ditë. Qashtu, qashtu du. Po na pushimi, na me një shpi, s'ke ku shkajmë. Shka të punoni bashkë, shka të shkoni bashkë, në të thojnë halki këqërë, sa të rëndësishëm çfarë Po lujnë fëmijë. bashkë. Çfarë Po fëmijësh, nejnë bashkë. punëtor. Jo, djali jem, ja. Ah, këtë në kasët, a dolët me to me hicën, a me lujtë? Po, dolëm lujtëm pak, një, një ju është të lujtëm, pa pak, erdhëm n'shpi se ftoft, E ftohtë, Ky mot ju, ju mashtron, hajt kishit Jo, po lodheshe nu. O more bir, nuk lodhna nona kur t'ju shoh juve tu punu e tu rritën. Nona ka zemër hala ma shumë kur t'ju shoh mirë juve. A be nona ti. Ani nona jote, ani. E marrë që to, e Ani, merre djali jem. E shumë faleminderit ti, që je Ka të shkon, ka të shkon, merre edhe do ujë, mos harro nona, se s'më po zhdrypi poshtë. Hajt, Luçka jeme. Hajt, kalofsh mirë, nonë. Po, djali, nona kalon mirë, veç ty të shoh mirë. Hajt, djali jem. Kalofsh mirë, nonë. Allah, shyqyr. Një herë për një herë boll e kam një djalë të mirë e ta vytshëm ishalla s'e len zoti kërkon pa ta e mor Allah ka dite na i ka fal zoti këtë fmi jo jo veç me thon fmi po fill evlad sa 7 herë evlad me kon ky osht tu m'u sjellën mos i hift në men e keqe po çka me bo tashti qysh T'ja jep i lumi zot një herë për një herë kam u munu me me msu mu avytën ngat si te mixha si te inxha me një shpi be s'kem ku me shku tashti qështu qysh t'jav jep.